Samiti parashikuar të mbahet midis presidentit amerikan Donald Trump dhe udhëhecit të Koresë së Veriut Kim Jong-un në Singapore ka ndikuar te kafeteritë e qytetit, të cilat kanë krijuar kokteje për të shënuar ngjarjen. Gastropub Escobar në Singapore ka pagëzuar pijen speciale të saj me emrat Trump dhe Kim. I pari është një koktaj blu me bazë bourbon, që njihet si whisky amerikan, dhe i fundit është me ngjyrë të kuqe, që si bazë të saj ka sojën, karakteristik e Koresë. Ky do të jetë takimi më i rëndësishëm në historinë e kohës së fundit. Prandaj ne duam të përfshihemi me kënaqësi në këtë që po ndodh. Secila prej tyre ka çmimin 12.60 dollar, ndikuar nga fakti se samiti pritet të zhvillohet me 12 qershor. Sasia e alkoolit është e njëjtë për të dyja pijet, për të evituar debatin se kush është më i fortë.